Përshëndetje, mirë se erdhët në pjesën e dytë të PIK, pjesën time të preferuar me dhe jemi këtu me Gjani dhe Mika. Përshëndetje, mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Të lutem, faleminderit që pranove të vije. Gjani është, për të gjithë ata që nuk e njohin, është drejtor artistik. Jo menaxhues VIP-ash, ashtu siç rëndon gazetaria bën për shkrim. Nuk se kam vrarë shumë mendin për atë pjesë sepse e kuptoj që është pothuajse njëti pozicion, por që ndryshon. Tani, në disa intervista, në një nga intervistat, ke thënë që unë rri me VIP-at se m'japin lek. Qësh kjo muhabet? Qësh kjo deklaratë? Duket shumë kokë kjo muhabet. Jo se m'japin lek, shoh, ideja që puna është kudoj për ta sqaruar, puna është e barabartë. Unë jam personi që punoj si drejtor artistik në dy klube të mëdha, një në Tiranë, një në Sarandë. Dhe për të arsye, unë kam bashkëpunim, por këtu unë jam pjesë e stafit të klubit. Kurse në moment që më kontaktojnë lokale ose klube të tjera që unë nuk punoj, atëherë aty në moment çdo kush që do ishte në pozicionin tim do të kërkonte përgjigjen e vet. Kështu që është në rregull. Kemi parë në Instagramin tënd dhe bie shumë në sy, nuk mund të mos ta shohësh, që shpesh herë reklamon një biznes të plus 18 me ca goca, kështu me video seksi. Tani ta marrim vesh ta sqarojmë për ndjekse një herë mirë. Ke kontratë marketingu me këta apo je vizitor i rregull? Pse i vën kaq shumë reklam? Çdo lloj postimi që bëhet, qoftë unë apo kushdo që poston në rrjetet sociale dhe bëhet me tag, ndjesesh pjesë marketingu. Po të kanë gjetë kam... se i bën ato videot shkon aq shumë. Më përshtatet natyrë. Okej, mbetet për të parë. Tani, se nuk mund të mos pyesim për spektaklin e momentit Big Brother VIP. Ke komunikuar, ke qenë shumë herë i ftuar. Të kanë bërë ftesë dhe në qoftë se jo, do doje të ishe pjesë? Realisht, para se të niste Big Brother, para një vit e gjysmë, më është bërë ftesa për në Big Brother. Okay. Nuk jam natyra që unë të mbyllem, ti jemi mbyllur gjithë kohës, sepse në moment që ti futesh në Big Brother, kur kalon dy javë, ti e humb komplet dhe ti lirohesh, dhe duke jetë sigurisht normale dhe mund të flasësh edhe gjëra që nuk duhet. Nuk e përballoj dot pjesën e mbylljes në Big Brother. Në qëse do të isha pjesë të gjitha ato do të kisha bërë muj, sepse trurin që kam ja u ditë gjithë teka, sepse njëhë dhe personisht nga jashtë. Pas kemi humbur. Por, e më kam ftuar shumë për emisione, që kam folur më shumë edhe për pjesën e Donaldit, pas Donaldi e njohë që ka qenë moshën 17-18 vjeç. Euro fitore dhe shpresoj se do të mos fitoj. Tani pse do që Donaldi të fitoj për vetë së shoku im? Shikom, jo se shoku im, deri tani Donaldi është përmendur si spekulim në media, si emër i klikuar, si person që shet lajmet, si person që po bën zhurmë, si person që ka pasur dy lidhje të bujshme. Domthonjë çdo gjë ka qenë Donaldi, kështu që në atëre pse se televizioni ka shtrydhur person në fjallë Donaldi, kështu që besoj se ai e meriton. E vërtet, i ka dhënë shumë këti Big Brother. Unë tani do kalojmë në pjesën time të preferuar, që janë pjesa e pyetjeve të shkurta dhe lojrave. Ne kemi një lojë të re për ty. Lojra e cila quhet Cili je ti more burrë? Unë jam Gjani dhe Mika, nga qyteti Korçës. Jo. Por prit, në këtë lojë janë quhet kështu sepse të gjitha pyetjet fillojnë me cili. Tani duke ditur që ke marrëdhënie me VIP-at, siç e tham, në aspektin profesional dhe artistik, unë tani do të të bëj disa pyetje për këtë, se tani në fund të ditës ne vdesim të bëhemi çik me dallavere. Cili nga personazhet dhe njohur të paguan më shumë? Të gjithë artistët që janë on top, me të gjithë kanë pagesat më të mira më të kënaqshme sepse janë të dhëna nga ata vetë. Po mirë, cila tani ta themi janë disa specifik, do më thënë me të gjithë që ka punuar, do me gjithë artistë që ka punuar si Dafina, si Tajna, si Flori, si të krej, do më që janë në top, unë kam pasur atë pjesën që më kanë dhënë, ata ka qenë shumë të nashme. Oke, okay, i morë të emra atë besarë. Cili është më i vështirë për të bashkëpunuar? Shumë i vështirë për bashkëpunuar. A këtë ka njës? Jo, të ka njës, është shumë i vështirë, sepse është artist me vite, është artist i mirë fillë, është artist shumë i talentuar, është shumë e vështirë që të kjo është një marrëdhënie shoqërore me atë. Është një nga ata producent që kush e takon ose kush arrin të krijojë shoqërira, është domethënë është nder, Flori, Muesi. Flori. Cili është miku ose mikesha më i mirë që ti ke artist? Ingrid Gjoni ka qenë ndër vite artistja e don ka qenë dhe ngelet artistja më e mirë, kështu që ka qenë dhe një shtys për mua pasi unë prej Ingridit jam futur në këtë rrugë, edhe është akoma e sot një nga miqet e mia më të mira. Kurse nga artistët që janë tani të kohës të trendit, mik të mirë kam disa, kështu që nuk mund të përmend sepse është Dafina, është Lady, është Kapitali, është Tajna, është me radhë. Cili lastohet më shumë? Të gjithë kanë teka, të gjithë janë të kanë njësë për punën e tyre, kështu që së mund të specifikoj asë një sepse të gjithë janë e teka. Edhe të gjithë kanë ato njërë luhatë e humor, njërë
të mirë, njërë të keqë, që shë? Po. Unë i përbalë dhe dhja pjesët. Njërë të e marë në nëndë. Këtë do të kuptojnë dhe pjesë e fansave më shumë. Atër, cilët të ka dalë nga fjala? Se ndodhë këto anulli me gjërë atë moment fundit? Jo, nga fjala nuk para dhele asku, sepse është interes në tyre, se fund ma i letet, po... Nuk më kujtojnë në një specifik që të nga dhe nga fjala, ose të anulluar në të fundit. Nëse mund të ke qenë rasti specifik, kur ka pasur në një anullim për shkak shëndetësor, ose ka pasur në një aksident në thonjzat qoftë dhe qarje gome, ose diçka e vogër. Kujtë i ka ndodhë për shembull këto kohë? S'pa më kujtojt, këto kohë jo njerë, po mund t'jenë muhabete shumë të vjetra. Këto realisht shpeshin ndodhin qiljetës, po vite shumë për para. Tani, jo, nuk më kujtojt asim realisht. Okej, atër, cili e qonë më shumë publiku në këmë? Disa mund përmend, se s'mund të them vetëm një specifik. Top 3. Top 2, hajde, mund të bëjmë 3. Jo, mund të bëjmë top 5, në fakt. Okej, hajde. Se s'mund të këtë atër mbeti. Atër mbeti. Në femra, për shembull, top 5 që është Dafina, është Tajna, është Elvana, u bëjmë 3. Haj, top 3, vazhdojmë, 3 meshkuj? Do, do mënë, janë, këto përmënde janë më të shpesha që kam rastësuar që kanë ngrënë të publikur në këmë, po ka darë që të tjetë femë më të mira, ndër e Rajs Trefi shumë e mirë është. Kushtë nga qunat, me sa kam dëgjuar era, po prej të mbyllë marveshën e kontratën me kompaninë Londër që të vazhdoj në Shqipërisë si që ka që më përpare. E, shushurë. Dhe besoj se, ajo është artisë shumë e mirë. Po shqyqyr po kërët! Do më thënë, kurse nga qunat, Noizi, Ledri, Flori, Kapitali, Stresi... Cila është fjalla që ke për të përmbledhur këtë Big Brother VIP? Një fjallë. Një fjallë që më të përmbledhë? Stresus, i lodhshëm... E tha. Të dyja bashkë. Me cilin nga personajët që jam brenda në Big Brother VIP do duhet të bashkëpunojë sa fatat të dilnin? Do më përqenë me Benjatën. Benjatën, është shumë interesante. Është shumë interesante. Atërë, neve dhe kalëm në lojën e dytit dhe të fundit për këtë pjesë që është zgjedhjet. Zgjedhjet politike? Zgjedhjet, po do votosh njëri nga këta të dy që unë do të të themë. Ha njërë. Më s'ka me i farme politike, po hajde. Më s'ka gjë, do zgjedhi mu zërës është pollë në Instagram. Stresi apo Noizi? Mire si të dua shpytjen, të është zgjedhje. Kote funde ta e në bashkuar, janë vërë dhe mishë të dy. Mime, u ta shpytjen. Stresja për Noizi, unë po zhe stresin se kam vite shoqëri me stres, kam vreth 5.000 vjetë shoqëri, edhe kam afrim 8 minutë masë me Noizi. Tani, i përmënde shumë, Tajna apo Dafina? Këto mi janë bërë edhe më për para, realisht, po të dyja kanë komplet të rrim të ndryshme. Kjo është e vështira përgjigjë. Po të dyja i zi, sepse të dyja kam rrimë të ndryshme, të dyja në artisa shumë të mira, të dyja kam bërë buj edhe kur bërëm këngën baj-baj, patë në shpërthim, kështë që të dyja i zi. Basë Dafina i qikë më shumë, se ka pas më shumë pratim të arni? Dafina njofë më herë se Tajna, në njofë gati 8-9 vjetë. Atër, Klajdi apo Bruna? Klajdi, se është nga korqë. Mirë, tani, të këto të tjera që ka ngellur të lutëm zgjidh një, se si ngellet hatre, guptëm... Jo, jo, pas ka linje. I bëjmë këshu blok, mos ta shofim video. Muzika po gëtinjo? Do zgjidhja muziku, sepse me përqenjë disa pjesë ose disa tekstet të muzikut që flete dhe për pjesë në jetës vetë. Ba, jetës vetë, po. Durata Doja apo Kida? Do më qenë shumë t'i kështë një bashkëpunim të duja durata me Kida, në fakt. Mirë, përqenjë të kës jam qik shumë. Një luajt pak me 7 porta. Qik më shumë. Por që mund të them që ka ko që mund të gjojmë shumë këngët e Duratës, ka ko që mund të gjojmë shumë këngët e Kidës. Moment ka që po të gjojmë shumë? Moment po të gjojmë këngët e fundit të albumit Kidës. Oke, Kida. E të vetë nuk të gjojmë. Fiorentina Halili apo Ingrid Gjone? Ingridi normal, sepse kam mike më të vjetër, jam rritur, kurse Fiorentino e njofë kohë të fundit, po që me Fiorentino kaloj kohë në dhe më pjesë më të matë kohë se ka dhe me Fiorentino. Pas Ingridi për momentin dhe me familje në Dubaj. A, e përshëndesim, bëj që e fedhe për ne. Gjani, për mua ishte shumë kënaqësi ta kisha këtë pjesë të dytë me ty. Mirupafshim, shihemi në pjesën e tretë.